Bebi qansërish, Luisi mundohet ta qetësoj duke I vendosur lodra për balë si që bëhet në të vërtet, por mund të themi gjithashtu se nëse Luisi do t'ishte shumë I përhapur përsa I përket lojrave të ndryshme që ka sjellë në shtëpinë Big Brother VIP Albania pa diskutim që çdo gjë do t'ishte shumë e bukur dhe okay. Por ndër të tjera duket se në këtë dhomë bashkë me Efin ato janë të vendosur për qëllimin që I ka vënë vetes së tyre dhe po duket se po e kalojmë për më së miri. Këto janë disa nga momentet fali që mund të themi tek Luizi dhe Efi që kanë bërë bebën e tyre të qesh nga momenti që ajo qanë.